Fundjava ka nisur me një fluks të lartë mjetëshe në të dy anët e kufirit e përbashkët Shqipëri-Kosovë, ndërkohë që në sportelet e dy doganave në Morinë e Vërmic është punuar me procedurë të përshpituar sipas marrëveshjes ndërqeveritare për kalimin pa kontrole në kufi. Sipas marrëveshjes, të gjitha automjetet me targa të Shqipërisë dhe Kosovës nuk i nënshtrohen procedurave të kontrollit për një periudhë 9 mujore. Ulltarët thonë se marrëveshja lehtëson kalimet në kufi dhe shmang ndalesat e panevojshme, ndërkohë që një pjesë e qytetarëve nga Kosova kanë zgjedhur të udhtojnë drejt qyteteve bregëtare të Shqipërisë. Sot i minis deri në ku gëzojsh me ongën i mëngjes dhe me këthy prop, për kundra zi punojmë edhe sot se kemi ditë lirë, për, me pa post lirë ja kështë në mësynë për Katirona, Durësja, dikua. Kukësin po thuj se për çdo ditë, dhe më thonë, nuk na merë gjumin atë natë që se nuk shkam një ditë. Kemi nostalgji për ta, vetëm pëse është vend kufitor, e qujmë si me qenë Joni, dhe më thonë si me qenë Lumë. Na jemi Lumë edhe Lumë e qujmë edhe Kuksin. Jemi njësë për Shqipëri, i dojmë e bashku kombin shqiptar dhe kosovar me një vend. I na veç për Shqipë për shkujmë vizit. Meriton kombin shqiptar me vizitu. Shërbimin turistik du t'jetë pak maj regull dhe kosovar, mi këqyrë sigur një familje dhe që jemi. Nga Gjakova jem njës për Shëngjin, do të shkojmë sonte me familje, me najtë një natë edhe kthehem. Këto lecira në kufi na kanë mundësu ma shpejt pa pritje shumë mirë, një bashkëpunimi mirë me Shqipërisë dhe Kosovës, uroj të kalojnë mirë gjithë qytetartë, edhe të rritet bashkëpunimi edhe ma shumë. Kujtojmë se gjatë 5 muajve të parë të këtij viti është rritur me 50% të numri i qytetarëve kosovar që kanë vizituar Shqipërinë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë.